Partia Socialiste nuk ka ikur nga asnjë betejë, edhe përpara thepit pushkës, edhe përpara kallashit, edhe përpara drurit. Kujtoni 98-ën me antitank i gjuaj qeverisë. Partia Socialiste fiton atje ku duhet, në kutit votimit, si gjithmonë, si për herë. Fantazmat e 98-ës thot mos shkonin votime. Thot mos u merrni me këto punë. Përveç se të merremi me shkollat, me kopshet, me çerdhet, me pastrimin, me gjelbrimin, me çfarë pune tjetër duhet merremi ne? Ata thon mos u merrni me hallet tuaja. Thon merruni me hallet tona. Ne na rezulton që ata i kanë zgjidhur hallet e tyre. Fëmijët e tyre kanë rregulluar gjithjashtë. Ato shqiponjën dhe himnin e kanë hipokrizisë, kanë lëshuar pasaportat shqiptare. Ne nuk kemi plan tjetër. Partia Socialiste ka vetëm një plan. Plani i parë, plani A dhe plani vetëm është ta bëjmë Tiranën dhe ta bëjmë Shqipërinë një vend evropian ndaj miqtë e mi. E kthyem kokën mbrapa për të parë këto 28 vjet, jo për të kujtuar apo për të hidhruar për momentet e vështira, po për të qenë qartë nga kemi ardhur që dim të sigurt se ku do të shkojmë. Dhe stacionin e parë e kemi në datën 30 qershor, ku në ndrejtimin e Edi Ramës dhe 61 kandidatëve tanë, ne duhet luftojmë në kutit votimit për fituar besimin e të gjithë bashkive ku shqiptarët do të na japin votën.